Shteti i Alabamës miraton projektligjin më të ashpër kundër abortit në Amerikë. Djali i madh i presidentit Trump bie dakord të dëshmojnë muajin qershor përpara Komisionit Senatit për zbulimin që po heton rreth ndërhyrjes së Rusisë në zgjedhje. Në një raport të ri të organizatës Amnesty International thuhet se regjimi i Nicolas Maduros ka kryer krime kundër njerëzimit në Venezuelë. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni, në Shqipëri, presidenti Ilir Meta i bëri sot thirrje palëve për të gjetur një zgjidhje të krizës politike që po kalon vendi. Në Kosovë, Komisioni Parlamentar që hetoi rreth operacionit të dëbimit të 6 shtetasve tush një vit më parë, konstatoi me 10 shkelje nga institucionet e vendit dhe bëri thirrje që çështja të trajtohet nga prokuroria e posaçme e Kosovës. Do të flasim dhe rreth vizitës në Maqedoninë e Veriut, presidentit i Institutit Demokratik Kombëtar të Shteteve të Bashkuara Derek Mitchell. Na ndiqni. Komisioni i Senatit për zbulimin ka rënë dakord me djalin e presidentit Donald Trump, që ai të paraqitet për një seancë pyetjesh me dyert mbyllura në muajin qershor. Komisioni po kryen një hetim dypartjak rreth ndërhyrjes së Rusisë në zgjedhjet amerikane të vitit 2016 dhe ka kërkuar thirrjen e Donald Trump Jr.-it për shkak të një deklarate të tij të vitit 2017 që bie në kundërshtim me atë që ka thënë përpara një komisioni të Kongresit ish avokati personal i presidentit Trump. Djali i madh i presidentit u tërhoq nga planet e tij të mëparshme për të dëshmuar sërish në Kongres, duke detyruar komisionin që të lëshojë një urdhër zyrtar për të marrë dëshminë e tij. Gjatë seancës muajit qershor, vëmendja do të përqendrohet tek planet për ndërtimin e një kulle në Moskë, si dhe rreth një takimi në kullën Trump në New York gjatë fushatës presidenciale të vitit 2016, ku merrte pjesë Donald Trump Jr. së bashku me një avokate ruse dhe menaxherin e fushatës, zotit Trump, Paul Manafort. Senati i Shtetit Alabamës miratoi dje një projekt ligj për ndalimin pothuajse të plotë të aborteve, çka e bën atë një nga ligjet më të ashpra kundër abortit në Shtetet e Bashkuara. Ligji i është dërguar për nënshkrim guvernatores Alabamës. Zëdhënësja guvernatores republikane tha se ajo nuk do të bënte asnjë koment derisa të shkurtonte plotësisht variantin përfundimtar të këtij projektligji. Senati i Shtetit Alabamës, i dominuar nga republikanët, votoi me 25 vota pro dhe 6 kundër për ta bërë abortin në çdo fazë të shtatzanisë një krim të dënueshëm deri me 99 vjet burg ose burgim të përjetshëm për ofruesin e shërbimeve të abortit. Përjashtimi i vetëm sipas këtij ligji do të ishin rastet kur shëndeti i gruas është në rrezik serioz. Senatorët refuzuan një përpjekje për të shtuar një përjashtim tjetër, atë të rasteve të përdhunimit dhe incestit. Mbështetësit thonë se projektligji është hartuar për të nxitur dërgimin e kësaj çështjeje në Gjykatën e Lartë të Shteteve të Bashkuara në mënyrë që ajo të rishqyrtojë vendimin e rëndësishëm të vitit 1973 që legalizoi abortin në shkallë kombëtare. Unë them se duhet të jeni shumë të kujdesshëm rreth asaj që dëshironi të përmbysni, ndërsa ju mendoni se keni një president që është gati t'ju mbështesë në përmbysjen e ligjit Roe vs. Wade dhe ta dorëzojë atë në Gjykatën e Lartë, ekzistojnë precedent, dispozita kushtetuese që këta burra dhe gra i respektojnë më shumë se sa bindjet e partive politike. Zëdhënësja e guvernatorës republikane Kay Ivey tha se nuk do të bënte komente derisa të shqyrtojë plotësisht varianti përfundimtar i projektligjit. Kundërshtarët e abortit në disa shtete po përpiqen të sfidojnë qasjen ndaj abortit të inkurajuar nga gjykatësit e rinj konservator të Gjykatës së Lartë të Shteteve të Bashkuara. Shtetet si Kentucky, Mississippi, Ohio dhe Georgia kanë miratuar ligje për ndalimin e abortit kur mund të dëgjohen rrahjet e zemrës së fetusit që mund të ndodhë në javën e 6 të shtatzanisë. Më shumë se 12 persona u paraqitën për herë të parë këtë javë përpara një gjykate federale në shtetin jugor të Teksasit në lidhje me atë që prokurorët thonë se është një skem mashtrimi në shkallë të gjerë që përfshin martesa të rreme si një mënyrë për të fituar banim të përhershëm në Shtetet e Bashkuara. Autoritetet amerikane kanë arrestuar deri më tani 50 nga rreth 100 persona të akuzuar. Proceset e para gjyqësore janë planifikuar të fillojnë në fund të muajit qershor, sipas një akt padije të një jurie të madhe të paraqitur javën e kaluar, pjesë të së cilës nuk janë bërë ende publike, skema shtrirje në Teksas dhe në Vietnam. Sipas dosjes gjyqësore bëhet fjalë për një marrëveshje sipas së cilës ata që donin të merrin një status përhershëm banimi në Shtetet e Bashkuara i kanë paguar nga 50 në $70,000 një organizate që drejtohej nga Ashley Yen Nguyen.
Prokurorët thonë se natyra e re me martesave lidhe me faktin se bashkëshortët nuk kanë jetuar së bashku dhe nuk kanë patur ndërmend të bëjnë një gjë të tillë, por ata janë takuar shkurtimisht përpara se të aplikonin për një certifikat martesore. Në një raport të ri të organizatës Amnesty International, thuhet se regjimi i Nicolas Maduros ka kryer krime kundër njerëzimit në Venezuelë, ndaj dhe grupi kërkon që gjykata ndërkombëtare penale të hetojë mbi këtë çështje. Sipas raportit, ekziston një nivel i lartë koordinimi mes forcave të sigurisë në të gjithë vendin për të neutralizuar apo eliminuar cilindo që dyshohet se kundërshton presidentin Maduro, veçanërisht në zonat e varfra. Amnesty International i kërkon Këshillit të Kombeve të Bashkuara për të drejtat e njeriut të ngrejë një komision hetimor në sesionin e të radhës që mbahet në muajin e ardhshëm dhe që gjykata ndërkombëtare penale në Hag të marrë në konsiderat veprime kundër qeverisë Maduro. Në Shqipëri, presidenti Ilir Meta i bëri sot thirrje palëve që të reflektojnë me urgjencë për të shkuar drejt një zgjidhje të krizës politike që po kalon vendi. Presidenti Meta, i cili vizitoi sot Skraparin në çelje të sezonit turistik, u shpreh se kriza po sjell pasoja të rënda edhe në ekonominë e vendit dhe se sipas tij efektet e para kanë filluar të ndihen në turizëm dhe operatorët e cilësojnë situatën dramatike, siç dhe u shpreh presidenti. Por për momentin nuk shihet asnjë shenjë lëshimi nga palët. Kryeministri Edi Rama deklaroi dje se ishte i gatshëm për dialog, por jo për të negociuar rreth datës së zgjedhjeve të 30 qershorit, ndërsa theksoi se një qeveri nuk mund të rrëzohet me kapsolla dhe bomba molotov, duke i referuar kështu protestave të dhunshme të opozitës. Kjo e fundit, nga ana e saj, vijon të përsërisë se nuk ka kthim pas dhe se kushti i patjetërsueshëm i një zgjidhje politike është largimi i kryeministrit Edi Rama. Edhe sot në përfundim të një takimi në Selinë e Partisë Demokratike, aleatët e kësaj të fundit ritheksuan se protesta do të vijojnë dhe se nuk do të lejohet mbajtja e zgjedhjeve vendore të 30 qershorit. Në Kosovë, Komisioni Parlamentar për hetimin e operacionit të dëbimit të 6 shtetasve turq një vit më parë miratoi projekt raportin duke bërë thirrje që çështja të trajtohet nga Prokuroria e Posaçme e Kosovës. Përfaqësues të këtij komisioni thanë se janë gjetur shkelje të shumta dhe se raporti do të diskutohet edhe në parlament. Nga Prishtina njofton korrespondentja jon, Edlira Blaca. Komisioni parlamentar që po heton operacionin e dëbimit të 6 shtetasve turq një vit më parë miratoi të mërkurën projekt raportin mbi operacionin dhe bëri thirrje që çështja të trajtohet nga Prokuroria e Posaçme e Kosovës. Kryesuesi i këtij komisioni Xhelal Sveçla tha se komisioni ka konstatuar 10 shkelje nga institucionet e vendit, ndërsa sipas tij urdhrin për dëbimin e 6 shtetasve turq e ka dhënë presidenti i Kosovës Hashim Thaçi. Unë mund të them lirisht mbi 30 shkelje, por të faktuara nga 2 moshëmburime janë 30 shkelje, të cilat janë evidentuar nga komisioni. Pak a shumë, duke marrë parasysh edhe sjelljen e presidentit, edhe reagimet si ti si njerëzve përreth tij, tashmë është bërë qartë se urdhërdhënës për këtë çfarë ka ndodhur është vetë presidenti Hashim Thaçi. Muajin e kaluar në këtë komision ishte thirrur të raportoj presidenti Thaçi, por paraqitja e tij ishte përshkuar me përplasje të ashpra dhe akuza të ndërsjella, duke quar edhe në dështimin e seancës dëgjimore. Presidenti Thaçi kërkoi në takim hetim ligjor për ekspertin ndërkombëtar që ka hartuar raportin mbi dëbimin e shtetasve turq. Ai hodhi kërkesën që të hetohet edhe vetë komisioni, pasi që sipas tij ka bërë shkelje ligjore me punësimin e ekspertit ndërkombëtar, duke vlerësuar se ai ka qenë i anshëm. Por antari i këtij komisioni, Driton Selmanaj, tha sot se gjitha kjo ishte përpjekje e presidentit për ta penguar punën e tyre. Mbi 51 profesor të Harvardit, të shumë universiteteve amerikane, na kanë dërguar letër neve në mbrojtje të ekspertit. Ky skenari tyre shifej qartazi që tendencë për ta denigru dhe për ta pengu përfundimin e kësaj pune. Por ne jemi të bindur dhe tashmë edhe me këtë fakt të realizum që kur ekziston vullneti maksimal i politikanëve dhe i kujdo që në Kosovë, s'ka faktor, s'ka person që mund të dalë një proces në mënyrë gjithmonë që të zbardhet e vërteta. Dhe krejt kjo në funksion vetëm një diçka. Kosova bëhet shtet i së drejtës.
Me gjithë interesimin e zërit të Amerikës, zyra e presidentit të Kosovës Hashim Thaçi nuk ka bërë ndonjë koment lidhur me raportin I cili do të hidhet për diskutim në Parlamentin e Kosovës. Kryesuesi I Komisionit Xhelal Sveçlaj bëri thirrje prokurorisë që të trajtojë seriozisht këtë çështje. Unë mendoj që është faktu se me vetdijet plot kanë bërë këtu shkelje, motivet ne paka shumë mund t'i supozojmë, por Komisioni ka faktu se këta me vetdije kanë bërë këtu shkelje dhe besoj se prokuroria duhet të thrasë të gjithë këta bartës të institucionet veç e veç për të dhënë dëshminë e tyre, por edhe për që në bazë të këtij raporti, në bazë këtyre gjetjeve, por edhe në bazë gjetjeve shtesë të prokurorisë të fillojnë të ngriten akta akuzat e para. Prokuroria e posaçme e Kosovës ka pohuar se ka filluar hetimet që para krijimit të komisionit parlamentar dhe se gjetjet e këtij komisioni do të jenë pjesë e lëndës. Më 29 mars të vitit 2018, autoritetet në Kosovë arrestuan 6 shtetas turq, punonjës të institucioneve në pronësi të klerikut turk Fethullah Gülen, të cilin presidenti turk Recep Tayyip Erdoğan e fajson për një përpjekje për grushtet në Turqi. Të gjashtët ju dorëzuan autoriteteve turke në një operacion që la pas vetës shumë paqartësi, shumë kritika ndaj institucioneve dhe nxiti një përplasje deklaratash ndërmjet presidentit turk Recep Tayyip Erdoğan dhe kryeministrit të Kosovës Ramush Haradinaj. Komisioni parlamentar për hetimin e operacionit që u themelua në korrik të vitit të kaluar kishte pohuar edhe më herët se shkeljet më të mëdha janë bërë nga Agjencia e Zbulimit dhe Ministria e Punëve të Brendshme. Këto gjetje nxitën edhe reagimin e ambasadës amerikane në Prishtinë, e cila kishte tërhequr vërejtjen se trysnia politike mbi sektorin e sigurisë është shkelje skandaloze e vlerave demokratike. Për Zërin e Amerikës, Edira Blaca, Prishtinë. Presidenti I Institutit Kombëtar Demokratik të Shteteve të Bashkuara Derek Mitchell ndodhet për vizitë në Maqedoninë e Veriut, ku po takohet me zyrtarët e lartë shtetëror. Zoti Mitchell tha se Maqedonia e Veriut ka mbështetjen e plotë të Shteteve të Bashkuara në rrugën e saj të integrimit, ndërsa theksoi arritjet e mira të këtij vendi ballkanik, duke nënvizuar nevojën për një pajtim politik brenda vendit. Korrespondenti Sak Ramadani njofton nga Shkupi. Presidenti I Institutit Demokratik Kombëtar të Shteteve të Bashkuara, NDI, Derek Mitchell, tha në Shkup se shikon përparim të Maqedonisë së Veriut, por se demokracia nuk përfundon dhe gjithmonë paraqiten sfida. Ai u takua me klubin e grave deputete në Parlamentin e Maqedonisë së Veriut si mbështetës I punës së këtij klubi për t'u njohur me veprimtarinë dhe përvojat e ligjvënësve dhe për planet e ardhshme të këtij klubi. I shoqëruar edhe nga drejtori I NDIs për Evropën qendrore dhe lindore Robert Benjamin, zoti Mitchell vuri në dukje bashkëpunimin e Institutit Demokratik Kombëtar për 25 vjetët e fundit me autoritetet dhe institucionet e këtij vendi. Ka nevojë për një pajtim në këtë vend dhe ka nevojë për ngritjen e sistemit të shëndetësisë, të arsimit, reformat të gjyqësorit, tha zoti Mitchell duke theksuar synimet e institutit që drejton për ta ndihmuar Maqedoninë e Veriut. Kemi shumë shpresa për një të ardhme të mirë të vendit tuaj, shprehet Derek Mitchell. Ai thotë se Shtetet e Bashkuara po ndihmojnë edhe në aspektin e integrimit të Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian. Ndërkohë, autoritetet në Shkup shpresojnë se do të marrin në qershor datën për fillimin e bisedimeve me Bashkimin Evropian, ndonse ka pasur spekulime se kjo do të mund të shtyhej. Nga ana tjetër, kryeministri Zoran Zaev nuk heq dorë nga paralajmërimet për ndryshime në kabinetin qeveritar apo pastrime siç I ka quajtur ai vet para pak javësh. Ndryshimet sipas kryeministrit maqedonez do të prekin ministra të partisë së tij Lidhja Social-Demokrate dhe të Bashkimit Demokratik për Integrim, por disa eksponentë të radhëve të BDI-s në qeveri janë shprehur se ata mund t'i ndryshojë vetëm kryetari I tyre Ali Ahmeti. Veruam početok na juni, që izlezam kompletno so promeni. Besoj se në fillim të qershorit do të bëjnë ndryshime në strukturat udhëheqëse në nivel ministrash dhe drejtues institucionesh shtetërore dhe ka fundi I qershorit me ndryshime në nivel lokal, paralajmëron kryeministri Zaev. Qeverisja E tij gati 2 vjeçare është përshkuar me një sër njoftimesh dhe kritikash sidomos për nepotizëm, ndërsa Agjencia kundër korrupsionit ka hetuar rastet dhe I ka cilësuar si punësime të paligjshme ato të familjarëve të ngushtë të zyrtarëve të pushtetit. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Sak Ramadani. Në shtëpinë
shtëpinë e fëmijës në qytetin e Shkodrës strehohen 33 fëmijë, pjesa më e madhe nga rrethet e varfra në veri të Shqipërisë. Familjet e tyre janë detyruar të sjellin këtu fëmijët e tyre për shkak të gjendjes së vështirë ekonomike, shpesh për shkak të mungesës së një banese. Korrespondenti i Zërit Amerikës na sjell më shumë detaje. Shtëpia fëmijës shkollor në Shkodër është ndër më të vjetrat në Shqipëri. Këtu strehohen 33 fëmijë, kryesisht nga zonat e varfra në veri të vendit. Drejtori Gzim Mamutaj thosë se ndryshe nga shumë vite më parë, kur në këtë qendër vendoseshin jetimet biologjik, tani strehohen kryesisht fëmijë nga familje me pamundësi ekonomike. Aktualisht janë 20 vajza dhe 13 djem. Arsyet bazë që ardhja fëmijë këtu nuk janë se fëmijët janë jetim biologjik, nuk kanë numër prindër. Janë arsye ekonomike, janë jetim social. Pra prindër divorcuar, prindër me pamundësi ekonomike për të rritur fëmijët. Fëmijët janë në situatë rrugët nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë, janë strehuar që ndërtohen dhe ne mundohemi të ofrojmë shërbimet tona. Ne jemi munduar dhe në institucion që këto kontaktet të lidhjen mos ta humbasim. Pra kemi mundsuar edhe ardhjen e prindërve për të takuar fëmijët nga qarqet nga qytetet e ndryshme të Shqipërisë, duke suportuar ekonomikisht biletën e udhëtimit në mënyrë që mos të humbi lidhjet. Kadriu dhe Dafina janë nga fshatrat e Kuksit, por disa vite më parë ata u vendosën në periferi të Tiranës, ku gjendja e tyre ekonomike u përkeqësua dhe më shumë. Ndaj ata kanë sjell këtu 3 fëmijët e tyre për shkak të pamundësisë ekonomike për t'i mbajtur. Për kushteve shumë vështira, kushtet pa përshtatshme, kena kënë të institutit bësor, të institutit bësor të godinët, po kish në rrës një fej kushti atej, edhe u detyruar ajo shërbimi sociale, e mi morë kalamajt të shpe fëmijës. Edhe tashi kam me qëra, jam 150.000 lek në institut, tashi sa të marrën shkollën, kam qef të marrë të shtëpia, se nuk largohen edhe fëmijët nga prindrit. Nexhmia është nënë e 5 fëmijëve. Ajo thotë se me dhimbje është detyruar të sjellë në shtëpinë e fëmijës në Shkodër njërin prej tyre, pasi jeton në një gjendje të mjerueshme, pa banesë dhe pas një ndihmë. Ditë na çaj për atë. Fëmijët e mi çan se un kam 5. Dojnë motrën e vet. Na mirë thot asëll të shtëpia. I thash unë sa të rregullojnë, po ta marrim motrën, i thash unë sa të rregullojnë me shtëpi, me shkatandi, me punë, me alle. Jemi shumë me varfër, jemi shumë fukarani. Fëmijët e kësaj qendre ndjejnë më shumë se kushdo tjetër nevojën për të qenë pranë familjes, ndaj dhe dëshira e tyre është që t'i bashkohen sa më para saj. Për ditën ndërkombëtare të familjes, ata kanë realizuar disa punime në pikturë, të cilat i kanë afishuar në klasat e tyre të studimit. Ky është punimi im që kam realizuar dhe përmes kësaj pikture kam dashur që me përfituru familjen time, se si do doja ta kisha, edhe që me pas këtë familje dhe që të më realizohet kjo dëshirë që kam. Këto kena bë i familje të hangër, një familje të lujt dhe i familje të netë së bashku. Ne kena marrë menime të çdo fëmijëve për me bë këta. Kena bë tjera, si që shikoni këtu. Fëmijët e strehuar në shtëpinë e fëmijës shkollor në Shkodër kanë të njëjtën ëndër, t'i bashkohen familjes së tyre biologjike. Me 10 tetor kam harë. Më gjë mirë, po pse ti mungojnë prindit, vllai, motrat. Tu në Shkodër kam 9 vjeç që rri, edhe dëshira e më është sa më bashku, sa më shpejt me familjen. Për Zërin e Amerikës nga Shkodra Pullumsulo. Ushtria amerikane po përgatit arsenalin ushtarak në lindjen e mesme për të përballur me një sulm të mundshëm nga Irani, por a është kjo lëvizje e dur dhe për çfarë lloj kërcënimi bëhet fjalë? Materiali na sjell më shumë detaje. Si një demonstrim force dhe një sinjal i qartë për Iranin, një njësi raketash Patriot dhe anija ushtarake USS Arlington do të bashkohen 4 bombarduesve B-52 dhe aeroplan mbajtëses USS Abraham Lincoln. Komandantët ushtarak kërkuan këtë mbështetje të mëtejshme pasi shërbimet e zbulimit pikasën kërcënime të mundshme iraniane ndaj forcave amerikane në tokë dhe në det. Është e rëndësishme që Irani të kuptojë se një sulm ndaj amerikanëve apo interesave tona do të marrë përgjigjen e duhur.
Një zyrtar i lartë ushtarak tha se ndër kërcënimet radhiten edhe anije tregtare që Garda Revolucionare e Iranit i ka modifikuar me pajisje ushtarake dhe madje edhe raketa. Por një ushtarak i lartë britanik i koalicionit kundër Shtetit Islamik ju përgjigj ndryshe pyetjes së zërit Amerikës për kërcënimet konkrete. Nuk ka patur rritje të kërcënimit nga forcat e mbështetura nga Irani në Irak dhe Siri. Pas këtij komenti, ushtria amerikane deklaroi se komentet më të fundit të zëvendës komandantit koalicionit bien ndesh me kërcënimet e besueshme të identifikuara nga shërbimet e zbulimit të Shteteve të Bashkuara dhe vendeve aleate për forcat që mbështet Iranin në rajon. Të gjithë ushtarakët që shërbejnë në Irak dhe Siri janë vendosur tashmë në gjendje të lartë gatishmërie. Nëse do të gjenim një mënyrë reagimi të kufizuar, mendoj se duhet veprojmë, por nëse e teprojmë mund të jemi duke lëvizur drejt luftës. Zyrtarët thonë se Shtetet e Bashkuara nuk dëshirojnë luftë, por se do të mbrojnë forcat amerikane. Ndërsa përshkallëzohen tensionet mes Shteteve të Bashkuara dhe Iranit, Europa po bën thirrje të dyja palëve ta shmangin atë. Bashkimi Evropian po përpiqet të shpëtojë marrëveshjen bërthamore që u arrit me Teheranin në vitin 2015 mes tensionit në rritje pas tërheqjes së Washingtonit prej saj. Avion luftarak u ngritën nga aeroplan mbajtësi amerikane USS Abraham Lincoln në mesdhek të muaj për në lindjen e mesme. Përveç tyre, bombardues të rënd B-52 kanë arritur në bazën amerikane të Katarit për t'i bërë ballë atyre që administrata amerikane i quan shenja të qarta kërcënimi nga Irani për forcat amerikane. Pyetja shtrohet, si do të reagojë Irani, si do t'u tregojnë ata Shteteve të Bashkuara se nëse vazhdon presioni ata do të kundërpërgjigjen, dhe nëse i bëjnë llogarit gabim, ekziston rreziku i përshkallëzimit. Evropa beson se ky rrezik është shumë i lartë dhe kjo ju bë e qartë sekretarit amerikan të shtetit Mike Pompeo të hënën në Bruksel. Këto janë momente jetike delikate ku qëndrimi më i përgjegjshëm do të ishte një vetëpërmbajtje maksimale dhe shmangja e çdo shkallëzimi ushtarak. Washingtoni u tërhoq nga marrëveshja bërthamore vitit 2015 me Iranin vitin e kaluar. Deri tani Evropa e ka nxitur Teheranin që ta respektojë paktin dhe të presë sa të mbarojë mandati presidentit Trump, thot analisti Watling. Javën e fundit kemi parë që administrata amerikane po ushtron shumë presion ndaj shanseve të kësaj politike dhe duke i detyruar iranianët të tërhiqen nga një element jetik i marrëveshjes, duket se kësaj politike evropiane po i bëhet e pamundur të vazhdojë në këtë drejtim. Prandaj Evropës do t'i duhet të vendosë. Ndërkohë Shtetet e Bashkuara vazhdojnë masat ekonomike. India ishte një nga importueset kryesore të naftës iraniane, por i ndali blerjet këtë muaj pas shtimit të sanksioneve amerikane. Në një vizitë në Delhi të martën, ministri i jashtëm iranian bëri një paralajmërim. Për fat të keq, Shtetet e Bashkuara e kanë përshkallëzuar gjendjen pa qenë e nevojshme. Ne nuk kërkojmë shkallëzim, por gjithmonë jemi vetë mbrojtur. Zoti Watling thotë se çdo konflikt me Iranin do të përhapej me shpejtësi në rajon. Do të shndërrohej në thelb në një betejë të ashpër rajonale, që do të thotë aktivizim i shumë sistemeve që mund të kenë zhvilluar në Liban, në Irak, si edhe ndërmarrjen e goditjeve balistike. Frika e një konflikti të tillë e ka tronditur Evropën, e kapur mes kërkesave të aleatit të saj, Shteteve të Bashkuara, për të hequr dorë nga marrëveshja bërthamore dhe paralajmërimeve të Teheranit se një lëvizje e tillë do të çonte në rifillimin e programit bërthamor. Sekretari i Shtetit Mike Pompeo tha se Shtetet e Bashkuara janë të angazhuara për përmirësimin e marrëdhënieve me Rusin pasi u takua me homologun e tij rus Sergej Lavrov dhe presidentin Vladimir Putin në Sochi. Por diplomatët më të lartë pranuan mosmarrëveshjet e vazhdueshme mbi çështjen e ndërhyrjes në zgjedhjet e huaja, Venezuelën dhe Iranin. Presidenti rus Vladimir Putin foli me një ton optimist të martën, kur tha se ndjen se presidenti Trump me të vërtet dëshiron të rindërtojë marrëdhëniet SBA-Rusi, pas atyre që ai quajti akuza të reme për bashkëpunim mes fushatës Trump dhe Rusisë. Nga ana jone kemi thënë disa herë se ne gjithashtu do dëshironim të rindërtojmë marrëdhëniet plota dhe shpresoj se tani po ndërtohet mjedisi i favorshëm. Por dallimet ishin të dukshme në një konferencë shtypje të tensionuar më herët martën të sekretarit të shtetit Pompeo dhe ministrit i jashtëm rus Lavrov.
Për Venezuelën kemi mosmarrëveshje. U bëra thirrje kolegëve fëmijë rusë që të mbështesin popullin venezuelian, ndërsa ata rikthejnë demokracinë në vendin e tyre. Shtetet e Bashkuara dhe më shumë se 50 vende të tjera janë dakord se ka ardhur koha që Nicolas Maduro të largohet. Armiqësia e shkallëzuar me Shteteve të Bashkuara dhe Iranit, tha zoti Lavrov, është qetësim për Rusinë. Për çështjen sfiduese bërthamore të Iranit, shpresoj se arsyeja do të triumfojë dhe se thashetheme të dërgimit të 120.000 trupave amerikane janë vetëm thashetheme. Homologu im Mike i quajti këto thashethemet pa baza. Sekretari Pompeo tha se Shtetet e Bashkuara nuk duan luftë me Iranin, por do të mbrohen nëse sulmohen. Ai vazhdoi duke i thënë ministrit Lavrov se ndërhyrja ruse në zgjedhjet amerikane është e papranueshme. Nëse rusët do të angazhoheshin përsëri të bënin të njëjtën gjë në vitin 2020, kjo do ta vendoste marrëdhënien tonë në një nivel edhe më të keq se sa ka qenë. Unë inkurajoj të mos e bëjnë këtë, pasi nuk do ta tolerojmë. Homologët Pompeo dhe Lavrov ranë dakord të vazhdojnë të flasin për këto dhe çështje të tjera, si Siria, Korea e Veriut dhe kontrolli i armëve. San Francisco e Kalifornisë është bërë qyteti i parë në Shtetet e Bashkuara që ndalon policinë dhe departamentet e tjera të qytetit që të përdorin teknologjinë në identifikimin e njerëzve përmes kamerave të sigurisë. Legjvendësit e qytetit votuan 8 të martën duke miratuar ndalimin e teknologjisë që identifikon fytyrën e individit. Kjo është pjesë e një licitacioni më të gjerë që kërkon organeve të rendit në San Francisco të marrin miratimin e bordit të mbikëqyrësve për të vazhduar të përdorin apo blejnë këtë lloj teknologjie. Ka shumë mënyra për të siguruar shoqërinë tonë pa jetuar në masa të rrepta sigurie. Kemi shërbime të mira policie, por nuk duam të jetojmë në një shtet policor. Legjislacioni përpiqet të arrijë këtë balancë. Legjislacioni ndalon përdorimin e teknologjisë së identifikimit të fytyrës në nivelet e qeverisë lokale, por jo në aspektin personal, bizneset apo qeverinë federale. Mbështetësit e privatësisë kanë kundërshtuar përkrahasit e masave për sigurinë publike gjatë disa dëgjesave të zjarrta publike në San Francisco, një qytet i mbushur me inovacione teknologjike dhe qendra e kompanive Twitter, Airbnb dhe Uber. Mbështetësit e ndalimit të teknologjisë e identifikimit të fytyrës thonë se teknologjia jo vetëm që ka të meta, por është një kërcënim serioz për të drejtat civile. Kundërshtarët thonë se policia ka nevojë për ndihmë në kapjen e keqbërësve. Një punim i piktorit francez Claude Monet u shit të martën në Ankand për $110.7 milion, duke vendosur një rekord për shitjen e pikturave impresioniste. Një nga 25 pikturat e serisë Haystacks mullarët të Claude Monet, punim vaj në Kanavac, është ndër të parat piktura impresioniste që shitet më shumë se $100 milion. Njoftoi kështu shtëpia Ankandit që e shitje të Sotheby, e cila ndodhet në New York. Kjo është dhe shuma më e madhe e paguar ndonjëherë në Ankand për një pikturë të Claude Monet. Subjektin kryesor të serisë pikturave Haystacks e përbëjnë dëngjet me grur të korrur që i përkasin fshqinjit piktorit famshëm që jetonte bashkë me të në fshatin Giverny të Francës. Veprat janë vlerësuar gjërësisht për lojën me dritën dhe ndikimin e tyre në lëvizjen impresioniste. Vlerësi që arriti të blinte pikturën dhe që nuk është identifikuar ende mundi 5 oferta të tjera. Nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Unë i falenderoj që na ndoqët.